Mirë, kam edhe një pyetje tjetër. Ne pam një arsenal i cili u sekuestrua dje pas aktit terrorist. Ka ndonjë informacion çfarë po synonin? Po synonin ta hidhin nerë, po synonin thjesht të vristin njerëz, po synonin thjesht të krijonin terror, cili ishte synimi i terroristëve dhe ishin vetëm dy apo kishte edhe të tjerë grupe që i mbështesnin ata? Apo, Esmeralda, nëse i referohem atyre pamjeve që kanë qenë një dy orë të para të ngjarjes, nëse gjithë median turke, në median shtetërore po ashtu, edhe në median private po dhe në median shtetërore, ato pamjet nëse i marrim referohem duke mos qenë ekspert të këtyre gjërave, por duke parë dhe prononcimet zyrtare të liderëve turq, opozit, dhe gjithë institucionet përkatëse që janë lidhje me sigurinë e Turqisë, dhe duke parë edhe të kaluarën e këtyre krimeve, dhe më thënë këtine sulmeve terroriste, ato duke të krejtë qartë që janë një burë dhe një grua, një vajzë dhe një djalë, nuk e dihet mosha, por janë shumë profesionalistë dhe kanë ditur se ku kanë ashtu, kanë qenë në një vend të para studiuar shumë mirë, e kanë ditur shumë mirë se kur ndrohen turnet, që të ne kur dalin njerëzit, kur hynë njerëzit, dhe ato kanë pas me qëllim duke i referuar prononcime zyrtare, qofte Ministrisë së Mbrojtjes, qofte liderve turq, që ka qenë qëllimi e para. Një të japit dëm shumë të madh prodhimit të armëve të industrisë së Turqisë, sepse është qendra e saj. E para, e dyta, Esmeralda, është një gjë tjetër që e dini shumë mirë që para 3 ditëve vdiq Fethullah Gulenin, kurse para 2 ditëve ortaku i koalicionit së Erdoganit, ortaku i qeverisë Erdoganit, Devlet Bahçeli është lideri i partisë ultranacionaliste turke, është lideri që nga të gjitha partit, pozit dhe opozit, është më plakur, më i plakur, është më i respektuar dhe është burri i urtë, të natina, në politikën turke. Ai e bërë një thirrje organizatës terroriste PKK dhe liderit të sajt Abdullah Öcalan, që është në burg, që 99 në burg në Turqi, në një ishu të Turqisë që sa vite bilesë nuk lejot asë të flasi, asë me avokatën, jo me familjen, jo pas me avokatën. A i bërë një thirrje, po, është gjallë, është gjallë, sepse takimet më te i bënë inteligenca turke, miti dhe japin prononcimi për të normalisht, por ishte shumë interesante, ishte e papritshme qoftë nga opozita për qoftë edhe nga vetë partia dhe simpatizantët e saj. A i tha që me dalë nga burgu, që është i dërnuar me burgu të prijeshëm, me dalë nga burgu dhe martu në parlament, në asamblenë parlamentare të madhe turke dhe me bëthirje asaj që ti ke themeluar, dhe me thanë organizatës terroriste për këtë që të ndaloj këtë terror, këtë vllavrasje, dhe çdo gjë ta zgjidhë me politikë, leni armët, vendi jonë është parlamenti turk. Kjo ishte një thirrje e pabesueshme në fakt edhe për vetë simpatizantët e Partisë Nacionaliste Turke, por ashtu edhe për opozitën e përgjithë, por shumë interesante që të gjitha partitë, opozita, GHP-ja, Partia Popullore, po ashtu të gjitha partitë, përveç një partije që është shkputur nga kjo Partia Nacionaliste Turke, të gjitha thanë që çfarë të jetë e mundshme ne japim për këtë. Partitë kurde, partitë muslimane, partitë laike, partitë jo laike, të gjitha partitë thanë që po është momenti i duhur, sepse Turqia ka mbi 20 vite që luftën me PKK-n, dhe si pas informacioneve zyrtare të Ministrisë e Mbrojtjes janë harxuar mbi 2 trilion euro, dolar, për këtë terrorizëm, dhe ndodhja e këti aktit terrorist në qendën të Ankaras, në qendër të asaj, dhe një ditë pasi u bën 26 orë, pasi bërë thirrje Devlet Bahçeliu, kjo lënë për të dyshuar, prononcimet zyrtare janë që për të dhënë dëmin më të madh industrisë të prodhimit të armëve në Turqi, po ashtu edhe për ta rritur, jo për ta bërë një armë pushim mes PKK-s dhe shtetit turk, por
për të bërë përsëri akte terroriste. E kuptoj, këto pra mund të jenë grupe, tani, e kuptoj. Pa, bjën të. Mund të jenë grupe ekstremiste që nuk e duan këtë armë pushim, po them, apo këtë histori të re të Turqisë që kanë kryer edhe akte të tilla. Pra kjo do të thotë që me vdekjen e Fethullah Gülen, edhe ideologjia e tij pak nga pak po ndryshon dhe po kthehet në atë betejën normale politike si në çdo vend tjetër. Po, Esmeralda, jo të Fethullah Gülen, po të Abdullah Öcalan, të organizatës terroriste. Jo, e kuptova, po komendoj edhe me... Po, se duke qenë se po kërkohen të gjithë, do thotë që edhe ata do të jenë pjesë e kësaj betaje politike tashmë, jo më. Ajo ishte sinjali në fakti Devlet Bahçeli, se siç e thash pak më parë, është burri i urtë i politikës turke dhe që në 97 në këtë vit, akon 30 20 sa vite, domethënë 3 dekada gati, që ajo është vendos për Turqinë. Do më thanë që 12 vitet e fundit që kam bajtur në qeveri të vetëm, do më thanë të vetëm nuk është edhaj në qeveri me te, por asë një ministri nuk ka marë fare. E, thot, qeshtja jonë, puna jonë, është vatani, do më thanë është Turqia. Ai në levizjet e ti, atë sinjalla, do më thanë për PKK-n, për Fetën, për të gjithë, në thojza, rralparët dhe terroristët që sulmojnë Turqinë, hajde, të ulemi ne tavoli. Kjo ishte në fakt mesazhi. Për gjithë, por nëse i referohemi Esmeralda kanaleve shtetërore turke, që normalisht janë ndoshta si gjithandej televizionet shtetërore janë propagandë e qeverisë, mund ta quajmë deri diku, ato thonë që këtë sulm terrorist në fakt, domë normal komentatorët, pedagogë të ndryshëm, rektorë të universiteteve, dekan, domethënë, thonë që këtë akt terrorist është pa mundur të bëjë organizatët terroriste PKK, kjo është bërë me ndihmen e posaqme të CIA-s, FBI-t, të Mossad-it. Të më thonë, këtë nga ka bo Amerika dhe ato gushtimet që nga kreu i NATO-s, Amerika, të gjitha janë lotë e krokodilit, por gjithësit dhe të presim...